Dashni. Ananina, nananina. Se të kam. Qa të bo? Ha, ish në shtëpi sa hina pak. Më kanë qitë mërzi më shumë. Se që ke? Më futën në burr, mi fara akuzë të reja, globale më kanë lodhur, më kanë këput, jo lodhur. Po qa akuzë dhe? 20, jo, 19 veta, kishte dalë edhe në lajme. Po qa akuzë e vlla? Po sikur furnizojmë burgjet me pislisi, me mall telefon. Po mirë më, kanë ashota? Po qa di unë mërë kush erdhën na sekuestruan çdo gjë me leke, me telefona, me tonë çka kishim marrë një sekuestruan. Edhe vetëm unë e Sela jena shqiptar, krejt tjerët janë kështu maroken, rumen, ekuadorian e kështu. Pa shenja hiç. Fare, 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 fare. Po mirë vlla, kanë prova gjëna ata se qysh të akuzon tjetri kot vlla. Po, unë s'kan me si me pas prova, se ose marrë me këto sene kur, ama që, kur edhe me pas ata s'kallzojnë, po s'kan, kështu s'kan bon gjë, po. Po, e di, e di. Po mirë, po s'patën prova gjëna ti s'ke bëj gjë çata çata hakari, çata akuzojnë, po akuzojnë Po, bëj po, po, se ki u besë, të në të e din se si funksionon, nëse ju frikë, po. Ama kanë sekuestru çdo lloj gjëre që kanë gjetë. Edhe këto lypshin dokumenta që kam nis lek shumë. Western Union e këto. Po mirë ti leke nis, po çfarë lidhje ka se kujt e nis lek? E, po pra, e, po... Temu me panis supozojmë një nga këta emra që janë këto, që janë 19, a din? Po, Se sigurisht këta që kanë të 19 vjet janë njerëz që futshin sene, po sa po besoj se po, apo kupton? u pse? Po mendoj me logjik shumë, po di gjë. Me pas për shembull një lidhje nisje po është këtë në me siguri ha, na kupton se mbrapa del që ti ke ashtu po. Po se një fare, o vlla. Fare, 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 të betom as pak. Ama më kanë majtë kusha prej në 2 deri në 10 mjesit. Apo shkojmë ato gjyqe, ata të mbajnë 10 vjet me gjyqe. Ja i kanë marrë telefonat e këto për hetim, se në. Nëse, ti ato punë se ke bërë, kështu që mos ta kari, s'ka çfarë të bëjnë. Jo, inshallah. O, Po, se marrë s'mirë, gjana po, të zot, jashtishme, po, kur, o, s'ka kusho. Ha? E, Po se marrë me gjana të jashtishme, kur, o, kusho, unë jetoj prej TikTokut, ti e din. Ata po them pra. Ama da më kanë bërë kusho se më kanë marrë shumë sene mrend. Edhe lek familjes, po thom, nuk është shumë valla se s'e deklaroj. Kur ata kanë 20 vjet në Itali, çfarë deklarojnë ty sot? Të punu në zezë, pa zezë, se di se ta segu. Çdo gjë, o vlla. Deklaroj në TikTok, ti ke 4 vjet TikTok. Po të të pas dalje, të mëdha. Dhe pas dalje. Po ti ke hyrje o vlla. Do të pas dalje në bank. Po shok, a ke hyrje ti? O, kusha. Ore vlla, ke hyrje nga TikToku? E kam menu, e kam fol 3 orë me avokatin sot. Ti mund të kesh 1 milion euro hyrje. Po thoj, Po. supozojmë ti. Nuk ekzistojnë këto shifra këtu, po supozojmë që ke 1 milion euro hyrje. Po duhet të Po. kesh nga PayPali në bank. Po, Se na ble PayPali në bank, po. Dhe, se ku i kam unë ato? Se se ke dhe? Po jo, bu. Unë arrova po po çka kam prit. Unë për vetën time i kam na PayPali në bank zotëri, nuk rrit merre mu në karin pije. Po ti kisha ashtu bravo, po ti kisha ashtu e vërtet. Pse çka kujton ti se si ka menduar këto gjëra? Ta ças nxjerrin o shok. Ta për të marrë ato lek ças nxjerrin për të shiropt. E kanë marrë, e kanë marrë. I ka gjuj ky. Upsi. Ha më sapi. Qa bëhet si jeni? Gjalli e ti sapi? Gjallë ti? Shi. Unë jo, unë kam vdek me thënë drejtën, po hajde më. Si që? Rot kam vdek, s'po talli, me pyet kushën. Ha, sa pse bonën? Qa ti qa bona? Që për mu synin, kom shumë problem të syni. Nga frim. Uf, Kush a mi ke jeti? sa Kush mi jeti? Thërmametin. Marinel. Aron, a mundesh m'ja qu Ramo Petrit? Jo, nuk kam kohë mu sha me milet. Po, është i zot. Asa nuk shana. Po të shaj ty, a kam një, a kam të rezi me një njerëz të u sha me rëp. A përse ty ta pranon fote vesh shpejt mrena se kom një Po ma pranon më shak, po s'do më njeri ju të u sha, dhe se po ma hek. Po se si njeri vetëm shpejt qoja live-in? Jo, për zotën. Unë jo. Do ja qirë 700 minonat. Po t'ja e shave, e shef. Po pret se kom e lyp diçka, për vesh shpejt se kom një muhabet me ta. A e bërë mos e bën që si njeri? Kur t'ja qon ti ta pranon? Do të them të bën unë me këta marrina, as se kam kur kom menin atë pjesë. Esmeralda. Po është ha. O bëzeu, nuk ngjohesh. Tu kanë harxhu të ato kufjet. Ku jeti? Ose soja. Po se, ha, tani më dëgjoni? Tani të ngjojmë. Ha, se kam mbyllë zëri më fal. Ça bëni, si ja kaloni? A jeni mirë? Haro, E palona tani, ku të... Aroni, ku më ta qinonën, prit edhe pak. O, stej! O, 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 ti! O, po ç'pun ke burneshtën? A leni marrë se ç'pun kam me nënë e kërkuj, ti të marrë. O, ka, kjo ka ilaçe në O, të ta qia trapije që ki marrë kështu Gjove të shpejt! Po ti, U sha! Po ti, Pse ik çdo herë nga loja, marrë pëzeu? Do të të fus në live, nuk të dua më të futesh me mua. Prit, prit, ku më ta qinonën e nonës, prit ti, prit. Po e mirë, mirë, okej. Mirë, pra. Ika, ika. Faleminderit shumë. Babala, prit një sekundë. E, A. Mos më sha mua, a? Të lutem. As mua mos më shaj, non stop jetu na shajt, krejtve jetu na shajt. Pa po, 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 e, do, e, do, do, do të gjenë ala pinele motën. A në hajde të lujmë unë ti, hajde shpejt, se kum një muhabet me ty, hajde. Hajde se gëzimin e mora në telefon. He, he, me, e, se s'u fut gëzimi. Po hajde pra ta kallzoj unë, babale. Po dhe shpejt, a mundesh më na lon dhe shpejt? A, prit se erdhe. Është në live gëzimi? Në live, jo alo s'u fut live, sa mora për të telefon. O babale, përshëndetje jo. Vashko. Përshëndetje, çfarë bën? Hiç e Po mirë, mire, hape, po ti, hape o lojën. babale, o babale, po ti, unë të thash përshëndetje, se nuk flet me Ramë. Po ti e vari karsa, burr, s'ta për, nuk përshëndet vari karsa ky. Po hape lojën. O babale, mama që bëhesh ndërrimi me mua ti. A të lujmë me dënime? Po s'të shi njeri në byth ty e tani o Ramo, jo, ke i E, ke sa herë larguar. më ka, ka rapu babale mua me dënimi më futi në A dur. prano e lojën, o Mama kar. nuk- Për babale kam respekt. Me të për ato e bëjmë, nënë motër. E, kesh më Aronin që tash meti, ta çova live-in unë e meti edhe. Si, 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 si qa bëri kjo, kjo sapi, Po dhe me shty orën, ju rrini shajeni dhe kjo më sapi futi në sherr me Aroni. Nuk shan, jo, Po po qa do kam bëj qef ta Aroni, ngacmoj Aroni, këto për zotin. Aroni, Aroni është vllai im, është shpirti i Ramës. E, kur do kur do të ka kur do të kap Aroni një ditë ty ke me e pati. Oh, Po të më kapi mua, të më Jo. kapi. Ai të më Bravo. kapi, me të më ai të më rrapi mua. Bravo Mos, njerëzit. Elon, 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 Bravo. Me të më ai, unë aty Ke gjujt, ishte gifti i parë Eritrea zemër, vetëm gifti i Rexhep, parë. fala u ka fala Ishte veç gifti i parë Eritrea, o Leon, o Angel. Jo Rexhep të une. Allah, faleminderit, Ruzo, kush më gjuati numeri? Ti Rexhepi po gjuan ne. O, hajde se ta hoqa bllokun o Rexhep. Ki- Kisha Kush i bllokun gjuajti o Rexhepi? Rexhep, hajde gjuj këni ka unë. O Rexhep, ta unë kësha zemrën, o Rexhep. Po prit të hartrej. Ah, bravo. Nëse Ja, gjena erdha një s'ka kjo. minut. Më parë se erdha të, të, të shkoj të bëj me derë muhabet. I lexova SMS, me lujt me Po, dënime tek igëre e tek. shana lajmëron neve këtu ti. Nga jeti e gramës. Oho. Daja Ramos. A? Është Daja Ramos. Daja Ramos jeti gramës. Po. Daja Ramos në TikTok, ose s'kam lidhje me Ramon, jo. A. Po qa thot kjo sabja, po, po të koti. Pa ja fut kot kjo. Ku rri, Nuk, ku, nuk she mirë, është mbyll njëri syje, nuk she mirë. ku jeton? Në Amerikë. A, Okej. Do ja lidhim zhivën tani Ramos. Hajde njëri. Ti bale çak po, ashtu e ta. Po, hiqë se në burga, po, ai ka, hiqë. Ore xhep. Ure, Pablo. O, Hadi o, o çuna, hadi, o, hadi, shi, shi. hadi, hadi, O me Sami, me unë ngopa me lek, o Sami, shi, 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 unë ngopa me lek me 3000 kë. O grupi, se me Rama, me erë dysho grupi. Ure, brother. Rexhep, Rexhep lidhe, Rexhep. Gjuni me erë dysho se me Rama. Shi, o Sami, une me, me 50 veta live, gati 4000 kë po shkoj prap. Për ty o çuna, ka mirë Ja, për ty o motë. se me U Rama. Rexhepi. Hajde një, u. Rexhep Çuna, lidhe, Rexhep, mos e O, le, Rexhep, Rexhep, ku i lidhe gje këto Ramo. lek ti, o Rexhep, ku i gje këto lek, bre? Gjuni more t'janë. A Rexhep na Tash. lidhi vëlla. Ta shumë lek paska ky Rexhepi, nana motë. Por çuna, me erë dysho se me Rama. Ua! Gjuni more t'janë, a ka mirë të portë t'ja rriri shi. Ulion. E diram! Ku e diram për të kishe gjujt të herë dyshi? E diram për të kishe gjujt të herë dyshi? Oho, sa lek kanë hedhur këto njerëzit e mi, nana motë. Kastile, po shakuran në Ish, kohë. ish, jo, ora, më po folu o vlla lojës, bëna i pik tani na le vaj kajn. Vet jam të i bë Shilla, pikë. Sa i fortë ku ka meti? Ajo, Hollanda. Si si Pore. Hollanda të tjerë, shikoj. Pore, po gju gito, Hollanda ka E hedhur kam, 2000 e kë. kam edhe podhon në Hollanda, si. Gjuan kundra sme. Po nuk gjuan këty se Ne erdhë dorë pëshirat për kontrol na çan kari ditë për ditë, o pritë. Marinel, prano, prano Edi Ramën follow. Se di e kemi dorë zë zemra, po. Do të më mbyll vari karin se erdhën ta po vin ta për kontrol. A kemi dorezë çuna? O Sabi, a ke dorezë Sabi? O Sabi, a ke dorezë me? O veç më podron poshtë, shkofsha mi marrë. O Sabi, Sabi, ke dorezë Sabi? O s'kam, veç më podron. Kam unë, i dhe ti. I dhe ti o legjenda. As do bëhet lojta mbyll se kanë ardhur për kontroll vari karin. Erdhën prapë, s'na larë hallë Sara. Edhe shtun sot o valla, ç'ne erdhën sot. O Leon. E, i ka njerë rritë zoti, Sabi o Rama. Trujt Ramos. zoti, respekt. Leon, hajde rritë zoti. Respekt, vlla, shko trujt zoti. Ciao. Pute Aronin, E erdhën prapë na rrotën karin e përqia motrën pi duar për ditë për. Na stresun rëpt. Ika njerë, ika. O Leon, truj zoti, o çuna rritë zoti gjithë.